Fundjava është përgjakur për sërinë e Durrës. Pas ditën e së shtunës, shtetasi Ida Jedulla është vrarë me thikë. A është gjetur nga kalimtarët e rastit dhe është transportuar në spital, ku ka mërritur pa shenja jete. 33 vjeçari u vra nga arbërkote dhe shkak i vrasjes mësohet të ketë qenë një rrugë. Përplasja mes tyre dyshohet se ka ndodhur për parakalim dhe bllokim të rrugës. Ndërkohë, para ditën e sotme policia e qytetit Bregdetar ka bërë me dije se është vënë në pranga autori dyshuar ngjarjes së djeshme ku vra me thikë në zemër 33 vjeçari Ida Jedulla. Sipas policisë, 26 vjeçari arbërkote, banues në Durrës, dyshohet se pas një konflikti të çastit për motive të dobta, ka goditur me mjet prerës thik shtetasin Ida Jedulla, i cili, sipasojë plagëve të marra, ka ndëruar jetë në spitalin rajonal. Ngjarja e rëndë ka ndodhur dje në zonën e Shkozetit, afër xhamis me 4 minare. Materialet do t'i kalojnë prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprat penale, vrasje me dashje dhe mbajtje pa leje armëve të ftohta. Ndërkohë, mësohet se arbërkote është djali i drejtuesit të burgut të Durrësit, Astrid Kota. Kjo është ngjarja e dytë kriminale në qytetin bregdetar në harkun kohor të më pak se 24 orëve. Të premte në mbrëmje, në lagje nr. 13, mbeti vrarë 39 vjeçari Armando Baboçi dhe u plagosën dy persona të tjerë pas një konflikti të çastit për motive të dobta me mjete të forta e më pas me armë zjarri. Njofton policia e qytetit bregdetar.